Rreth 5 hektar të mbjell me grur në fshatin Seqeras në Mali që janë shkrumbuar nga zjarret. Flakët kanë rënë këtë mesditë dhe janë përhapur me shpejtësi. Pas marrjes së informacionit në terren kanë mbërritur 2 mjete dhe 5 zjarfikës, të cilët kanë bërë të mundur izolimin e zonës dhe shuarjen e plotë të flakëve. Dyshimet e para janë për zjarrvënie të qëllimshme edhe pse nuk dihen shkaqe që mund të ketë sjellë në këtë vendim. Po ashtu, me uljen e temperaturave duke se është stabilizuar dhe situata sa i përket vatrave të ditëve të fundit. Në Fier ka mbetur vetëm një vatër aktive, por që gjithsesi është nën kontroll. Ministria e Mbrojtjes bëri të ditur se puna vijoi në masivin pyjor Pluk Kraps Gjorkos. Pamjet e regjistruara pas 3 ditëve në flak tregojnë shkatrimin ku përfshin dhe disa banesa, por fatmirësisht pa të lënduar. Ndërsa në Vlorë dhe këtë të njëjtë ka vijuar puna me stabilizimin e situatës në fushën e grumbullimit të mbetjeve. Pavarësisht se flakët janë shuar, vetë masivi bën që të ketë shkëndija në zona më të thella, duke bërë që rreziku të jetë i përhershëm. Edhe në Gjirokastër, flakët janë shuar tërësisht.